për të sqaruar një pasaktësi të nënkryetarit apo zëdhënës, ose ku diun çfarë është tani vetë paloka në Partinë Demokratike, në lidhje me ngjarjen në Bulqizë. Unë nuk e di nëse zoti Paloka gënjen se ka orën për të gënjur, apo gënjen se e kanë gënjur, kjo është një histori tjetër. Po, si të qoftë, ngjarja sipas të dhënave që ne kemi, dhe u detyruam të investigojmë për këtë çështje, sepse me thënë drejtë nuk e kishim iden çfarë po bëj. Na rezulton se në hyrje të Bulqizës, më sakt në fushë Bulqizë, mbështetës të Partisë Demokratike, të njohur si familja Tançi, mbështetës gjithashtu të nxitur nga deputeti i Partisë Demokratike Roland Keta, së bashku me kandidatin e Partisë Demokratike Durim Balla, kanë zënë rrugën makinës që transporton dy kutit e fundit të votimit që vinë nga fshati Gjuras, i ish komunës Shupenc, për të paraqitur në Këzazë. Këto dy persona, pra dy zyrtarë të lartë, flasin për një deputet, një kandidat për kryetar bashkie, duke i zënë rrugën me pra makinës me materialet zgjedhore, me fletë të votimit, e kanë bërë këtë me një makinë të tipit Range Rover me targa TR-78-68T, e drejtuar dhe në pronësi të shtetasit Artan Gamani, cili ka qenë në drejtimin e kësaj makine, pra ka zënë rrugën kryq, në mënyrë guerrilase, për të penguar paraqitjen e tyre dy kutive të fundit të votimit në Këzazë. Kjo është ngjarja. Nga sa investiguam dhe me te, na rezulton që kjo është tentativë e realizuar, tentativë e dytë e realizuar, sepse kanë bërë dhe një tentativë të parë për ta bllokuar këtë kuti në një segment të mëparshëm, diku në hyrje të komunës Shupenc, por që ka dështuar, ka rezultuar e pasuksesshme, sepse aty ka qenë i vetëm vllai i kandidatit për kryetar bashkie, pra vllai i Durim Ballës, dhe nuk ka arritur ta bllokojë. Kjo është një situatë në cilën ne investiguam, sigurisht në vend ngjarje gjendet tashmë policia. Jemi informuar që në këto minuta duhet jetë prezent edhe KZZ-ja, vetë KZZ-ja, për shkak se distanca është afërt tashmë me qytetin e Bulqizës, për të marrë ndorëzim kutinë e votimit, e cila gjendet prapë sipas të dhënave që kemi ne e paprekur, e shoqëruar sigurisht me antarët e komisionit sipas ligjit, me punonjësit e policisë po sipas ligjit, ndërkohë që jemi këtu për të denoncuar një akt banditesk të kandidatit për kryetar bashkie, dhe nuk duhet të hyjë në këtë retorikën humbës apo fitues, se sigurisht që është humbës, se nuk bëhet fjalë në këtë historira, po çështja është që akti i tij banditesk ishte goditja me grusht e shoferit, drejtuesit të makinës, që po transportonte kutit e votimit. Duhet të denoncoj gjithashtu sjelljen guerrilese, krejtësisht paligjshme, të deputetit Partisë Demokratike Roland Keta, që ka bllokuar në këtë çaste rrugën nacionale duke nxitur turma njerëzish, për fat mirë jo shumë me kushtet disa çfarë, por jo të pamenaxhueshme, por sidoqoftë akti konsumuar tashmë, pra për të bllokuar rrugën nacionale dhe për të bllokuar mbylljen e procesit të votimit sipas ligjit. Kjo është e vërteta që kemi ne, e investiguam këtë histori dhe na rezulton që kjo ngjarje ka ndodhur. Sigurisht kjo është një çështje që i takon policisë së shtetit, prokurorisë së rrethit gjyqësor atje për ta çuar më tej hetimin dhe për të saktësuar se çfarë ka ndodhur. Por un kam një ftesë dhe një thirrje sigurisht për Partinë Demokratike në emër të Lëvizjes së Listës për Integrim që të mos bie, pre e logjikës së humbjes, por të marrë të gjithë përgjegjësitë e nevojshme që i takojnë kësaj partije politike, me përfaqësuesit e saj në të gjithë strukturën zgjedhore. Pra Partia Demokratike nuk ka asnjë arsye të sillet si parti guerrilase, por të sillet si parti brenda sistemit demokratik, duke pas përfaqësuesit e saj në të gjithë strukturën zgjedhore, në grupet e numërimit, më tej kolegji zgjedhor është gjithmonë në dispozicion të zgjidhjes tyre problemeve, ashtu siç
edhe problemet apo debatet politike në mënyrë civile I diskutojmë kur të dojmë dhe si të duam. Por çështja është fare banale. Dhe të fryhet një çështje banale në mes të natës për të krijuar një insinuat apo një tension që sikur çfarë ka ndodhur, për të prishur më sakt gjithë logjikën e mbarvajtjes së procesit zgjedhor edhe në bashkinë e re të Bulqizës, I cili ka qenë një proces fantastik, duhet ta themi, gjatë gjithë ditës. Kjo është një gjë e pakëndshme, sigurisht. Shpresojmë të jetë e pakëndshme dhe shpresojmë gjithashtu të mos jetë pjesë e një tendence që vihet re hera herës për të bllokuar në elemente veçantë procesin zgjedhor. Dhe nuk besojmë që të jetë kjo bashkia e zgjedhur me Partisë Demokratike për të bllokuar, por sidoqoftë është krejtësisht e drejtë e Partisë Demokratike të sillet si doj. Ftesa jonë për Partinë Demokratike është që të mos jetë parti guerrilese, por të bëhet dhe të luaj rolin e një partie institucionale, e një partie brenda që punon dhe funksionon brenda sistemit politik. Historitë të tjera pastaj janë çështje të verifikueshme, këtu jemi, I diskutojmë, I arsyetojmë me gjithë qetësinë e nevojshme, por në këtë moment duhet të lejojmë të punojnë strukturat zgjedhore, strukturat e policisë shtetit, prokurorisë në qoftë se ka nevojë për hetime të mëtejshme dhe të mos e politizojmë më tej këtë çështje. Nuk kemi asnjë arsye politike ta çojmë më tej këtë histori e cila është realisht e paqenë.